Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Paqja dhe mëshira e Zotit qoftë për mbi gjithë të dashur besimtarë dhe jo besimtare kudo që jeni, bashkëkohësit tanë. Allahu ju mëshiroft, Allahu ju bekoft gjithë. Sot u drejtoj këtë selam, u dërgoj këtë selam nga Rimni këtu në Itali. Për një vizitë shkurtër tek vajzat, tek dhëndrat, tek niprit, tek mbesat dhe tek disa besimtarë. Edhe elhamdulillah me shumë të kënaqur. Shohim që Zoti Xhelexhovi ka bekuar me një ndërtesë, një xhami jo shumë e madhe, mesatarë, po inshallah mas një viti diçka do të kenë edhe xhami të re. Dhe elhamdulillah shihni, udhtoni, lëvizni, punoni në gjithë botën. Por mos harroni besimin tek Zoti Xhelexhovi. Pra mund të leni mbrapa vetës gjithçka, por mos leni besimin tek Zoti Xhelexhovi. Se besimi është ai që të ndihmon që të jetojsh me moral, me mirësi, me begati, të ndihmon që të largohesh nga çdo vepër e keqe. Allahu ju bekoft gjithë inshallah, edhe të gjithë qofshin në kujdesin e Zotit madh. Dhe lut Zotin për këto besimtarë, për këto dashur, që shumë shpejt inshallah të kenë një xhami të madhe, një xhami të re. O Zot, mos e le vendin pa iman, mos e le vendin pa besim, mos e le vendin pa xhamia, mos e le vendin pa thirrjen e ezanit që është thirrje që na afron tek Allahu Xhella Xhelaluhu. O Zot, pranoje. Të gjitha falënderimet takojnë ty që më na mësove që sot falemi bashkë në këtë xhami. Zoti ju bekoft. Falënderimet janë vetëm për Allahun, Zotin e gjithësisë. Amin.